qënë vedlin të kë qani, apo? Nuk jemë, apo? Jo, nuk jemë. Nuk jemë, ok. E lumtur që s'jemë, apo e mërzitur që s'jemë? E lumtur. Nuk e duat loj suksese me banalitete. Që që tash jam të kategoria e familjarve dhe nuk të ngjelëm aty. Merja like board, soja arbrin. Në qote se nuk thot kush stja. Siru me kamera në cilë sora, ka shku përthuse të 100.000 euro. Vërtet? Pa. Që kena gjiru me kamerë cilëson, me staff mjaft profesionist. Janë këto këtë vendimtare të marë gjeni se ka 300 kë? Nuk janë vendimtare sepse shumica tani po i blejnë edhe ka dalë me o trend i blerje. Se ti si ke blerë tani, seriosisht? Reale. I ke 100 kë të tua? Nuk kam ndërmënd as ti blejnë dhe njerë, le të shkojnë me 1 milion të tjera. Si a bëjnë këto gotot? Ndërim ato realet e mija. Kolegët e tua që i blejnë, si të duket kjo ideja që blejnë kë pa fund? Jam totalisht kundër. Se ti ke nisur nga Instagrami. Hape qik story, ta shtatë shko story, hape story, nuk 60 kë 70, a mirë.